Partia Socialiste e presidentit François Hollande siguroi shumicën absolute të vendeve në parlament pas raundit të dytë të zgjedhjeve. Socialistët kanë fituar 315 vende nga 577 deputet në Asamblenë Kombëtare, ndërsa partia ish-presidentit Sarkozy UMP ka pësuar rënje duke marrë vetëm 214 vende. Këto rezultate i sigurojnë presidentit mbështetjen për zbatimin e programit të tij të taksave dhe shpenzimeve. Socialistëve nuk do të duhet të mbështeten tek të gjelbrit apo tek majta ekstreme për të vijuar planet për të shtuar numrin e punonjësve në sektorin publik dhe për t'u larguar nga masat e ashpra. Ministri i Financave Pierre Moscovici tha se rezultati ishte një tregues i mbështetjes së madhe për presidentin. Në një nga betejat më të ndjekura, të për Rochelle, ish partnerja e presidentit Hollande, Ségolène Royal, u mund nga një kandidat i majtë. Royal pranoi humbjen por foli për tradhti politike pasi partnerja aktuale e Hollande shprehu mbështetjen për kundërshtarin e Royal në Twitter. Ndërsa lideria e Frontit Nacional Marine Le Pen humbi betejën në zonën Hénin-Beaumont, mbesa e saj 22-vjeçare Marion Maréchal Le Pen fitoi në rajonin jugor të Carpentras. Sipas analistëve, rezultatet zgjedhore ishin më pozitive për socialistët francezë në historinë moderne të Francës, ato treguan se njerëzit në Europë po kundërshtojnë masat e ashpra ekonomike. Me kontrollin e Senatit dhe dhomës së ulët të Parlamentit, Hollande tani ka mandatin të shpenzojë dhe rris taksat, por edhe mund të marrë vendime të rëndësishme duke shkurtuar shpenzimet pa mbështetjen e të majtës ekstreme. Për të përmirësuar situatën ekonomike, Hollande ka theksuar se prioritetet e tij për Parlamentin e ri janë balancimi i buxhetit deri në vitin 2017, rritja e taksave dhe punësimi i 60.000 mësuesve të rinj.